Normalësitë e jugut të Shqipërisë këto ditë nuk shihen vetëm trupa policore që shkatrojnë sipërfaqe të mbjella me narkotik, shkureve dhe pyjeve malore, peizazheve të ralla natyrore dhe cicërimave të zogjve, u bashkohen edhe trokullimet e kuajve. Kalerimi po nxit profesionistë nga gjithë bota për të shijuar pamjet mbreslënëse të natyrës shqiptare, por dhe pasurit e shumë ta kulturore të jugut të Shqipëris. Kristina Aureli dhe Iliri, të apasionuar pas kuajve, organizojnë udhëtimet në një qendër të krijuar me kuaj vendi, pajisje moderne të kalerimit dhe me komunikim me qendra të tilla në shumë vende të botës. Gati 7 vite më parë, tretërin provonin vetë këtë pasion dhe më pas, ftuan edhe miqtë e tyre derisa tani presin grupe, kalorësisht nga Gjermania, Franca, Belgjika, Danimarka, Suedia, Zvicra dhe nga anëkën bota. Ilir Hitaj thot se turet organizohen prej fillimit të marsit deri në fund të nëntorit dhe kalorësit janë prej moshës 16 vjeç deri madje edhe në 80 vjeç. Ilir thot se kalorësit ndjekin dy itinerare: shtigjet mesjetare të karvaneve tregtar të Zagorijes së Gjirokastrës dhe itinerarin e ushtrisë së mbretit Ilir Skedilardi që luftoi kundër trupave romake. Neve jemi duke organizuar dy ture. Turi i parë shkel pjesën e lungjëri Zagori Pogon dhe turi tjetër është që në rrugën e vjetër të Skerdi Lajdit, duke kaluar në zonën nga Zhulati për në Bosh dhe duke shkelur komplet rrugën duke u kthyer përsëri në Gjirokastër. Udhëtarët ndalen fshatrave për të shijuar ushqimet e zonës. Pascal Blum nga Franca thotë se kur u nis të gjithë i thonin mos i çmendur dhe ku po shkon. Shqipëria është destinacion i ri, destinacion i mirë. Shqipëria, thot ai, ka turist gjithandej. Ai thot se ndihet fatlum që po e zbulon Shqipërinë si aventurë në këtë lartësi të maleve. Molosi, kali i tij që mban emrin e një fisi të lashtë, është i sigurt. Iliri thot se kuajt janë të racës shqiptare dhe i rezistojnë mjaft mirë kësaj zone malore. Turistët faktikisht këta janë kalorsa, janë profesionistë dhe janë njerëz të cilët e njohin kalin. Në fakt kuaj të cilët neve përdorim janë kuajt e vendit të cilët e shkelin fare mirë, e njohin fare mirë terrenin, janë shumë të përgatitur dhe ka qenë një ndër faktorët të cilët i ka magnetur këta kalorsa. Fakti që kanë gjetur kuaj të tillë të cilët pavarësisht fizikut të tyre të vogël janë shumë të mirë përgatitur. Njerëzit janë shumë miqësor, thot Billy, një kalorues tjetër nga Gjermania. Profesori ekonomist që kaloron në malësitë e jugut, thotë se çdo kush mund të shijoj këtë vend për pasuritë e natyrës dhe vlerat e shumta kulturore. Kalorësit ndalen në kishat e manastiret e vjetra të jugut të Shqipërisë, një qëndrim i shkurtër në parkun arkeologjik të Antigones dhe në shumë vende të tjera. Shumë prej tyre ma gjepsen nga bukuria e peizazheve. Iliri thotë se këto forma të turizmit mund të jenë një ardhme për këtë zonë që në shumicë është braktisur drejt qytetit apo drejt emigracionit. Ndërsa kuaj dëspresin luginave kalorësit që kanë udhëtuar, premtojnë të rikthehen me miq të tjerë për të folur për bukuritë e Shqipërisë dhe njerëzit e saj mikpritës. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.